Rama 12 vjet vjedhje, korrupsion. Rama 12 vjet arrogant dhe i papërgjegjshëm. Rama 12 vjet varfërim dhe nënshtrim. Ju jeni që të çoni burg ata, ju ta han kokën e njëri tjetrit. Rama 12 vjet krim dhe drogë. Rama në 12 vjet 1 milion shqiptar të larguar. Rama 12 vjet pa mundësi dhe pa shpresë. Shqiptarët nuk e meritojnë këtë të keqe asnjë ditë më shumë. Le të nisim bashkë misionin për Shqipërinë madhështore. Pastrim të shtëpisë nga krimi dhe korrupsioni. Taksë e sheshtë 10%, emigrantët 5 vite zero taksa. Minimumi jetik 200 euro, rroga minimale 500 euro. Pensionet 20% rritje, nafta 40% ulje, karta e konsumatorit 450 euro. Voto numrin 1. Voto Partinë Demokratike dhe Aleancën për Shqipërinë Madhështore.